Gledistano është larguar nga posti drejtori të përgjithshëm i policisë së shtetit. Lajmi është konfirmuar për Vision Plus nga burime brenda Ministrisë së Brendshme. Ajo që nuk dihet është fakti nëse Gledisnano ka dhënë dorëheqjen apo është shkarkuar nga kryeministri Edi Rama. Sipas burimeve pritet që lajmi i largimit të tij të zyrtarizohet në orët në vijim. Deri më tani nuk dihet se cilat janë arsyet për largimin e Nano si kreu i policisë së shtetit. Afro një vit më para i mori detyren e kreut e policisë së shtetit pas largimit të Ardi Veliut. Dyshohet se mosbardhja disa vrasjeve mafioze, por edhe përfshirja efektiveve të policisë brenda radhëve të bandave të krimit organizuar të jenë arsyet e largimit të Nanos. Disa emra përfliten për ta pasuar në këtë detyrë, por deri tani asgjë nuk është zyrtare.